Jeta na ka sprovu me lloj-lloj mënyre. Ne jemi qenie njerëzore, duhet ballafaqohemi dhe duhet i tejkalojmë çdo sfidë që e kemi. Në moshën kur kam lindun, gjatë procedurës të lindjes, mami ka ra në gjendje kome dhe është ringjallë për ne dhe për familjen pas 19 vite. Duke na shtu buzqeshjen familje, duke ringjallë për familjen ton, edhe sot falë Zotit na jetojna familja më e lumtur në botë. Fëmijët që i ka pas mami dhe i ka ende, i ka dy vajza, cilat i kalon, kur ka ron kom, i kalon, njënën 3 vjet, njënën 2 vjet dhe dy foshnjet posa lindur, mu dhe një djalë tjetër, ku kem qenë bineq. Ti ke qenë binjak? Po fatkeqësisht, ka dalë Zoti dhe nuk është më në mesin ton, është një histori që vërtit s'kam dashtë kur njetë flasë për familjen tem, për jetën tem, po ndodhi një ditë paprit edhe shpërthe, sepse kushtrimi mirë me potën e televizionit, jo vetëm sot, po mirëm që për 2013, kështu që nuk kam dasht flas për jetën tem, për privatësinë e familjes, po ndodhi një ditë dhe pastaj ja ku jam. Jo, kjo ka gjë fantastike, dhe më kjo është histori në radhë parë që ti, jo thjesht duhet ta tregosh televizor, por mundësish duhet ta shkruash, duhet ta bësh skript. Kjo më tjetë histori që mund bëhet film, mund të lexohet roman. Vetëm 10 vite janë goxha shumë. Unë nuk isha dëgjuar, kemi parë në për filma, po vetë nuk e dija realisht, prandaj e pyta edhe kolegun se ai ka mbaruar për mjeti. Faktikisht 19 vjet koma më duken shumë. Unë kam dëgjuar që është një sindrom të tillë, ndoshta emrin më ashtu, po u konsultova tashi dhe pash që në rastet e mesme, pra kur mbas lindjes, nënat për arsye hemoragjie, kryesisht dhe bie dhe tensioni gjakut, furnizimi trurit me gjak, pësoj një shregullim në gjendrën pituitare, në hipofiz, dhe prej aty disa hormone nuk qlirohen ashtu si duhet, dhe këto nëna janë të pafta të ushqejnë fëmijët me gji, hormoni prolaktin, etj. Ndërsa formën që komatoze nuk e kisha ndeshur në studimet e mia. Pra është forma më e rëndë e kësaj sindrome, është kur personi është në koma dhe ka një gjë që... Si quhet kjo sindroma? Shihan. Shihan. Kjo ndodhë që kam përshtypjen që nuk e di, ti ke pasë rast me parë maman në të shtrirë, si më thënë, në vëndin ku ajo. Po. Dhe me siguri ka pasë goxha komplikacione dhe ka qenë jeshdashur shumë asistencë. Mami gjatë smundjes saj nuk ka pas qerpik, nuk ka pas vetla, nuk ka pas flok, o kanë deformume si kur një grue në procesin e lindjes, o kanë një të qka shumë e frikshme, edhe për njerëzit për rrethin, sepse shumë njerëz dikur tjetë i kanë smut këtë familja, ose smut duhet me ditë këtë gjë këtë njerëzimi, më mirë mos shko me vizitu kur një person, kur është një smut, se sa të shkosh edhe të folsh për atë person, sepse kjo ndodhi edhe njerëzve që kanë arë me vizitu mamin, kanë folje dhe keq, kanë thonë, wa, kjo këka e trishtushme, po atëre ti pse ke arë, shtrojt pytja, o inderuar musafir. Po janë këto loj njerëz edhe ne duhet balafaqohemi, arsua pse i sot jam këto, unë e para ca dite kam pas një video intervistim me dikën dhe me një medium tjetër dhe pasaj ato paragjykimet njerëzve edhe nga shteti shqiptar edhe nga Kosova dhe çfarë kushtrim. Fan nuk është e vërtet kjo lloj gjëje që thu ti, sepse është kur nuk e ke thënë. Flasësh për familjen tënde, është shumë e rënd. E buzqeshësh për njerëzit e tjerë. Dyshojnë që mamaja jote ka qenë në koma. Po. Po pse dyshojnë për këtë? Se mama është dhe gjallë, domethënë. E ka fakte dëshmirë. Mami ka qenë koma. Mami ka ndenë 19 vjetë, thoni unë, në koma. Ka qenë në shpi, apo ka qenë në i qendër spitalore? Ka qenë kamos, ka qenë edhe në shpi, po ka qenë edhe në spital. Spitalet zakonisht e kanë shu, sidomos gjatë periudës luftës. Ka qenë Kosovë, ka qenë shpi, me neve, në përmalje, kur njetë nuk kina heqë dore dhe nasi përmi, sepse babi gjatë luftës nuk ka qenë në Kosovë, po ka qenë i emigrumë, sepse o ka një ndjekët nga okupatori,
Edhe ne si fëmi, po falë familjarëve tjerë, agjallarëve që na kanë ndihmu, edhe nuk na kanë lënë vetëm asnjëherë. Lufta Kosovës është luftë edhe e din, jo vetëm unë edhe ti, po e din edhe gjithë bota se çfarë procedura kena kalu gjatë luftës. Po si e keni pasmar, mamën? Qështje, edhe tash kushtrimi e kam zgjedhë mënyrën më të mirë për të jetu. Kam zgjedhë buzëqeshjen, du t'ju dhuroj gjithë njerëzve të botës buzëqeshje. Unë e di çka është me prit me ortëra para dyrve të emergjentës. Unë e di çka është me pa persona dashur mrena një spitali. Unë e di kur s'ki nash një mundësi me ble edhe një tablet ose një injekcion. Unë i di këto gjana. Andaj e kom zgjedhë që të mënyrën temet, prezentimit medium, që t'ju dhuroj njerëzve, gjithë njerëzve fatalim roat e gjinie, du t'ju dhuroj buzëqeshje, sepse buzëqeshjen ka marrë më në matë fort për t'ju mbyllë plakët e mija. Kushtrim, dhe i pyetje tjetër, thej që kur ka qenë lufta e Kosovës, baba ka qenë emigrant, pra ju keni qenë të vegjel ose të rinë, edhe nën kujdesin e të afërmëve tuaj. Dhe thej që keni shku në përmale, ju e mernit me barel nanën, e mernit nga shpia, e ngarkonit, e mernit osh, kur i thonë edhe... Po, ndorë me leste. E kuptoj. Po, shiko, në cilët vite bëhet fjalë, i bie mosha jote, pra në vit ke lindur? Kushtrimi është më i madh. 19 vjet kur jam kry shkollën e mesme, un mami u zgju prej komës. Un isha maturant i shkollës mesme, edhe kur u zgju mami u shëru. Në cilin vit bëhet fjalë shërimi? Në cilin vit ka ndodhur? 2004-2005. Te që ishe maturant. Mami çik momentin e parë njohu fillimisht. Po, ata desh ta them. Babi ishte, mami në kishin thonë babi që mami ka jetë edhe 5 ditë. Babi kishte anë shpi nga puna, se minë erë mas luftës, babi u këthyn Kosovë, edhe erë u bashku me neve. Babi kishte anë shpi dhe na tha neve fëmive, sa do dalmi në shpijën tonë, e kishmi marru një shpi të re, e tha do dalmi në shpijën tonë, ku nuk ishte rregulluar shpijat sa duhet. Tha do dalmi, tha se na ishmi fëmi edhe nuk dishmi se çfarë është gëzim e dalë në shpi të re, edhe ne u gëzum, gjyshja tha pse pi qetë fëmit kër nana atyre është e smut, edhe tha oj nan, babi, tha do t'i qesë, tha se nesra do të vdes gruja jem, ta e nuk duha t'i nga barë fëmit e me të këvlazrit, ta e më mirë ta kanë strehën e tyre, shpijën e tyre dhe o hangrën, o nuk hangrën janë shpijën e tyre. Ne dunëm shpitre, duke thërmu shpijën me atë mënyrë sa kishmi për me regullu, pastaj ma babi kishte ma lajnin që edhe 2-3 ditë mami do të ndroj të jetë. Po qëfar për ndohë të ndërkohë, kishte shfashu në një... Po, ka do të atërgoj. Babi nuk ishte mirë me shëndetin dhe shkoj të kë emergjenca ku e takoj rastësisht doktor Mufail Hasanin, ku baba i doktorit ka qenë profesor i babi tem, edhe i ka thonë qëfar ke o islam, qëfar që të ka thru këtë gjendje, ka thonë kështu e kam thru në smut, ka dhe pak dit jetë, fëmijët e vegjël, vajza madhe u martu, vajza dytë, është e pejuar dhe djalin e ka maturant, tash jeta jeme mbaroj. Edhe ka thonë, po, atë vita kontrolloj, edhe erdhë mjekës në momentin e parë që e ka thonë, doktor Mufaili ka thonë, unë e kësaj do i dalë zotë.